Një vetur, para, para. I ka shumë para 20 vjetë. E vetër, një vojzë të ndashme, duke shku, në shku, kjo ka ndodhë një të vitë. Edhe morë e kalimtar të rastë të atë vojzë, e cilë ka qenë shumë kudore, po goditje ka qenë fatale për jetën e saj. Për para këna posë Mitrovicën njëtë, që kemi ty, nuk e kemi gjaminë e imri tash. Edhe qujmë spital, pjesën dërjurë, punën e të spitalin, edhe ai që e të rëgën, i vjenë vetia, vojse, edhe një ku sërë, shko, thët du t'ja ikë, thët pjesën e rëpove, për me një ku plogën, ata kësa i delë vetia, thët ja ku më pesër, bobës, që trupin të më shko me po kush pas ati që të tja për prajë. E dhe të do të la mërë ma shpirtin, se kështu të këtë më këtë rajë. Që është farë, moroli ka posë Shqiptaria, që farë, vyrtyti ka posë besimtaria muslimate, sëtë ku janë bija tëna. Turpi të vjesë, tani edhe me fullë, po të kritikojnë, po të shantajojnë, po të akuzojnë, por atë e kanë për vetin,